Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Siç po vëreni, ky emision po realizohet në teren. Më saktë jemi këtu ne në qendrën e diagnostikës imagjerike në Spitalin Klinik të Tetovës. Ja dhe prapavia tregon se për çfarë në fakt ne do flasim sot në emisionin Provita bashkë me radiologun Argent Imerit për të parë dhe për të mësuar se çfarë krejt do të thotë doktor Argent Imeri në aspekt të leximit të imazheve, qofshin ato nga ultrazëri, qofshin ato nga rezonanca magnetike, apo thënë më saktë diagnostikimit të shumë smundjeve të cilat radiologu i lexon, do duhet të qëndroni për ta ndjekur këtë emision. Pra, qëndroni me emisionin Provita, vijon intervista me doktor Imerin. Ja, pra shikues të nderuar, si që theksuam pakës më herët, ose në vetë prezentimin e emisionit, ne bisedën do e fillojmë dhe këtë emision do e realizojmë bashkë me doktor Argent Imerin, radiolog këtu në Spitalin Klinik të Tetovës, me cilin fillimisht do flasim për atë se cilat kanë qenë shërbimet më të shpeshta që i kanë kërkuar pacientët e kësaj ane në këtë Spital Klinik të Tetovës, sidomos nga një radiolog. Por gjithsesi, ne më pas do ndalim edhe për atë se çfarë krejt u diagnostikua në këto hapësira të Spitalit Klinik të Tetovës, problemet më të shpeshta, sepse nuk e kemi neve vetëm problemin e pandemisë ose COVID-19, ne kemi edhe smundje tjera, duke filluar nga smundjet malinje që edhe muaj i shkurt apo jo është një muaj kur shënohet në mbar botën me aktivitetet të ndryshme, patët edhe diagnoza të këtij, patët edhe probleme diagnoza tjera të cilat ju si radiolog i pat në këto pajisje të cilat i keni dhe pa të cilat nuk mund edhe të punoni apo jo. Dhe gjithsesi faleminderit që ndatë kohë jeni me pacient këtu, por për respekt të emisionit Provita dhe ekipit ton ju ndatë kohë për të realizuar këtë emision. Sytë e falemderit për vizitën e juaj në repartin e diagnostikës imazherike të Spitalit Klinik Tetovës ose repartin e radiologjisë, si që njëhet. Reparti radiologjisë pothuaj se i posedon pjesët më të madhe të modaliteteve diagnostike, të aparate më moderne diagnostike, duke fillu prej radiografisë konvencionale, ku mund themi se si mbas fluksit të rastëve që kemi në mbrenda ditës, mbrenda një viti, ofrojmë për shërbime, për thuj se bëhem të apro 30.000 grafi të ndryshme të pacienteve, të cilët janë ullëzu për patologi të ndryshme të qoftë të asot natyrës traumatike, ose edhe për smundje tjera. Pra ajo është në pjesën tjetër të objektit, që është në pjesën e kirurgjisë. Për dhe sa me këtë pjesë ku ne sot gjindemi, janë të pozicionum, dhe me thonë, modalitetet moderne diagnostike, si që në tomografia e kompjuterizume, që dhe është me 128 slajsa, premje, dhe është vërtet një aparatur moderne. Mrenda vitit, paka shumë edhe aty bëhen, dikun për 7500 dhe në 8000 incizime me tomografi të kompjuterizume. Pra është një metodë diagnostike e cila përbaz shërbën nga përdor rezet X për të ardhrit e diagnostika dhe në këtu ne bëjmë incizim të gjithë trupit njeri, do me thonë. Pra gjdo pjesë për qëfar do qoftë indikacion e ndryshëm. Tjetër atë shërbim tjerë të shërbim që ofrojmë janë ato të rezonancës magnetike, i cila zakonisht është metodë diagnostike që nuk është vetë për raste urgente, po kur nga duhet, dhe më thonë, që e që ne e një definicion më të mirë të strukturave për rastet të cilat nuk janë në fazën akute, dhe cilat mund të presim, për të cilat nga duhet një diagnostik ma e sakt, të të kryen dikun të drejnë në 3.000 incizime me mrenda vitit me rezonancë magnetike. Dhe në dy hapsirat e fundit që ne i kemi këtu, i kemi diagnostikën e gjirit, ku është e pozicionuar ma mamografia dhe ultratingulli, ku gjithashtu ofrojmë, dhe me thënë, shërbime diagnostiket grave për smundjet e gjirit, po si gjithashtu edhe këtu bëhet edhe skriningu i gjirit, dhe me thënë, të gratët asimptomatike, pra qendra klinike e Tetovës, qendra klinike është dhe
më saktë më thënë reparti i diagnostikës imazhërike është i kyçur në programin nacionale për detektimin e hershëm të kancerit të gjirit. Dhe këtu ftohen gratë asimptomatike për të bërë kontrola të rregullta periodike me mamografi. Do të ndalemi më vonë në këto detaje, sidomos kur është momenti, do me thënë, kur duhet një femër të nështrohet këtyre kontrolimeve për diagnostikim të hershëm, apo jo tashmë të themi edhe për parandalim, por thatë që pjesën dërmuese i keni aparaturën më të sofistikuara, a do thotë kjo që i keni gjitha, apo eventualisht jeni radiolog, ndoshta mungon diçka? Pa, duke patur parasysh në është kapacitete dhe ato se sa investohet në shërëndësi, ne jemi të mbuluar me aparaturat diagnostike, vetë me sfidat që mund të balafaqohemi, ko pas kohë është, ndoshta pasi çdo aparaturi ka pjesët të cilët harxhohen, duhet ngrohen, ndoshta riparimi jo në kohë ndonjëherë, ku ngecim ndonjëherë, po gjithë përsërim në bashkëpunim me menaxhmentin ne kemi arritur të evitojmë në kohë këto mangësi dhe të vazhdojmë punën kontinuale dhe të jemi në shërbim të qytetarëve. Tash 2 vjet më duket se po i harrojmë diagnozat, problemet shëndetësore të tjera të qytetarëve. Ju thatë se këtu kanë kaluar me mira pacient, për këto do të ndalemi më vonë, por thjesht para se të vazhdojmë këto çështje për cilat i përmendëm, edhe ato që ka më intereson për kategorinë tjetër të pacientëve që nuk janë të prekur me COVID ose nuk kanë qenë të prekur me COVID, cili është komenti juaj sa i përket post-COVID komplikimeve gjatë imazheve në cilat, do me thënë, i keni vërejt, ndonë se e theksuat se është pjesa tjetër apo jo që meret me këtë qështje, po me gjithat jeni radiologe dhe ju ma mermendja që keni ndoshta përvoj, po edhe edhe mendimin e juaj. Intereson për komplikimet post-Covid, po, për ndryshimet të cilat ne i shohim të pacientet të cilat e kanë kaluar smundjen e Covidit. Covid ishtë një smundje e re, një virus i ri, për të cilë të gjithë kemi mësuar, dhe me thanë, shumë nga drejtim. Ka patu një manifestim klinik edhe radiologik të simptomeve të cilin nuk e kemi hasur ma herë, dhe me thanë, duke filluar nga të pneumonit që ishka këton të cilat ishin bilaterale, zra kërështë jemi mësuar me një anë e mushkrive, njëra mushkritje të prekur nga pneumonia, ishin bilaterale, dhe në formë të njollave për që ishin të gjitha lovet e mundshme të mushkrive, po që në fund të rezultoj që COVID është, nuk është një sëmundje, nuk është një infekcion ose një virus e cila zakonisht prek vetëm sistemin respirator, por doli që tjetë një sëmundje multisistemike, po që pothuaj se i prek të gjitha sistemet, të gjitha organet, dhe ne kemi patur raste me këto incizimet më të sofistikume që të hasim të shojmë në ndryshime në trumë post-Covid, të që të në njerë kalon për shtypjen se në gjajnë në lezione ekspanzive, në tumore, pra por që më në fund ka rezultuar që ndryshime që me kohë të rriqen. Janë të rriqen, dhe me dhe nuk kanë qenë smundje të tumore. Pa, më thënë shpesh kanë patur atë prezentim radiologjik se mund tjetë dhe diçka tjetër e natyros ekspanzive në një tumor dhe ashtu të vjenë në diagnostik. Përveç asaj, tani ju e dini se preken edhe veshket, preken edhe smundjet e zemrës, shumë, diabeti disi po rritet. Multisistemike, dhe më thonë, kemi patur raste që fillim ka filluar me, nga ka ndonë rrejtë kolekton, me një paralist me një hershme që të rezultoj se ka qenë një infarkt i palcës kurizit dhe mandet të filloj me manifestim të simptomeve të sistemit respirator të kolegu, po në gjashëm kemi pasur rast edhe me pacient tjerë. Në përgjësi, patët apo jo problem gjatë diagnostikimit të pacientëve që kishin nevoj për të diagnostikuar me gjitha këto pajisje që i keni e që ishin të prekur me Covid që pastaj ndalimi në këto tema tjera? Vështirësit nuk kanë qenë, pasi ne kemi qenë në rjedha, mjekët për fatë mirë në qenën tonë klinike, ndjekin edukim të vazhdushëm profesional, janë në rjedha me informacionet e reja në këtë lëmi, po ajo që ka qenë, ndoshta problem është se ne kemi patur një
fluks aq të madh të pacientëve në momentet e caktuara që është i papërballueshëm për një punë normale të mjekut, që gjithmonë një numër maksimal i pacientëve, një mjek duhet të kalojë brenda një ndryrimi, po që 24 orë duhet të jetë diku 20 ose 30 pacientë, dhe ne kemi pasur drejt 150 pacientë. Unë bajë mend të rast konkret që kom pasur prej 150 rastëve, 120 pneumoni brenda një dite. Që uroj dhe besoj dhe pres që mos kemë brenda tan vitit aq raste që kanë ndodhur i kom patur me një ditë. Po shpresojm se gjithë kjo do jetë e kaluar, se tash popullata vendosohet se imunizimi është shumë i rëndësishëm, me vaksinim mos shkojmë në atë formën e vrazhë, domethënë me infekcion, pasi pasojat janë të paparashikueshme, ndonjëherë janë edhe afatgjate. Përmenat imunizimin, patjetër kam t'ju pyes, domethënë ju jeni të vaksinuar, jo vetëm me 3 doza, po disi? Është për çështje publike apo jo? Është një çështje që mund ta themi edhe publikisht me 4 doza, si i vije kjo? Po, unë pasi e zbuluat këtë sekret, unë kom marrë 4 doza të vaksinës antikovid. Nëse nuk duhet, tregovni doktor, nuk e vazhdojmë bisede me të tjerë. Nuk po kom 4 doza të vaksinimit, po unë kam patur rastin të marrë në shtetë të huaj, njëra nga dozat dhe më të vazhdojmë me 3 doza tjera brenda venit. Dhe gjithë familja jemi të vaksinum, djalin, 15 vjeçari është i vaksinum, pasi unë besoj në vaksinim dhe kjo besimim, është mbështetur, do të thonë, është i mbështetur në shkencë, po edhe është dëshmuar që ka qenë i efikas. Për posa saj që ne kemi pasur në kolektiv, kolegë, në vazhdimisht që jam testu, asnjë nuk ka ndodhur që të rezultojë pozitiv. Po. Edhe një çështje nuk rezultoi pozitiv që në definitivisht këtu deshta ndërhyj manifestimi ne tani që hasim rastet janë pothuajse shumë rrallë ka pneumoni dhe nuk është ajo pneumoni që e has. Jo, rastisht erdha prej Shkupi deri në Tetov për të marrë mendimin e juaj si radiolog, të cilin me të vërtetë kam çmuar çdo herë dhe do e çmoj, jo që nuk i çmoj radiologët tjerë, po ja, jo të gjithë edhe ndoshta kontribuojnë që të realizojnë ndonjë emision, se shumë kush ndoshta edhe mund të jetë shumë profesionist në minë vetë, po ja që para kamerës nguron të paracitet. Nga këto imazhe të cilat i keni parë, dhe me thënë, sa ata persona që kanë qenë të vaksinuar, ndoshta kanë pas dëmtime më të lehta, më të zbehta në mushkëri. E keni vërejt ndo një gjë të këtidh? Sepse, e dini, kemi shumë teza, shumë mendime kemi kontradiktore, për shumë u vaksinuam, nuk u vaksinuam, prapë po prej kemi me virus. Mendoj që morbiditeti është shumë më i ulët në këtë fazë, pasi ne kemi një numër të caktuar popullatës të imunizuar me anë të vaksinimit, tek shmëria ka, do të thonë, mortaliteti është shumë më i ulët, manifestimi i simptomave, do të thonë, është shumë më i lehtë në krahasim me ato përpara, por çoftë ato që një herë kanë kaluar, që kanë qenë ose në rrezik të jetës, tani nëse për herës të dytë, dhe me thonë, kanë janë infektuar, dhe me thonë, manifestuar, pasi neve që kemi kryu një imunitet, kemi kryuar antitrup, tha, ndaj smundjes, dhe normal që unë uroj dhe besoj që ndoshta për një periud shkurt, kohore, kjo dhe jetë veç një flamë, let, një kripi i let. Urojmë dhe shpresojmë edhe ne gjithë, po. Një i cikur që ka qenë dhe për herë parë, për është paraqitur, dhe me thonë, ajo si është njoftë në atë kohë, gripi shpanjol dhe ku ka marrë mbi 50 milion jetra, dhe me thonë, anë mba në botës, ku bota përthuj se ka pasur 7-8 herë më pak populacis asë që ka ndit sotit, dhe numërit 50 milion atë ka qenë numërë shumë i madhë, po ja sot që shumë më radhë njëzit vdesin nga gripi, për arsye se neve që kemi kriju një imunitet, foshtja i merë antitrupsat nga prindin, nga nana dhe një farmunire jemi të mbrojtur. Po, doktor, thamë, ishte një muaj kur u shënuan shumë aktivitete për ngritjen e vetëdijes, për diagnostikim të hershëm, sidomos të smundjeve malinje, ose thënë më saktë, pse jo me gjuhën e popullit, të cilën gjithë e kuptojnë, domethënë, me kancer. Si qëndroi puna gjatë këtyre 2 viteve? Keni ndonjë raport, u anashkaluan apo jo, u diagnostikuan me kohë apo jo, dhe si e kishit komentuar ju gjithë këtë? Mendoj që pacientët me kancer, sidomos në fazën e parë,
bën reksione, restriksione të ndryshme, qoftë në lëvizjen tonë, qoftë në disa diagnostika të ndryshme, në ato që mas shumë ti e kanë pësuar, qoftë në diagnostikim të hershëm të smundjes, pasi shumë nga të diagnostika që nuk janë konsideru në fillim të rrezikshme për jetën, kanë janë ndërprerë për një periudhë kohore, shumë për arsye se shumë nga resurset e spitaleve, kapaciteteve ekzistuese të qendrave spitalore janë allokuar për pacientët me COVID. Okay. Për këtë fluks për të cilin ne nuk kemi qenë përgatitur të pacientët. Që do të thotë se i kemi lënë anash apo jo, pa, jo me dëshirë, po këto ishin ata që ishin më rrezik për jetën dhe repartet e tëra të mjekësisë interne se janë allokuar për pacientët me COVID. Pa qoftë dhe njëherë edhe qendrat e kirurgjisë, dhe me thonë janë mbyllur, nuk janë kryi veprimtarit ose operacionet elektive që kanë ato, për arsye se janë shëndruar qendra COVID-i. A ndikoi kjo që shumë pacientë mos diagnostikohen me kohë që të fillojnë trajtimin me kohë? Ndikoi rreshëm në përshtypjen që kemi më pak raste të diagnostikuar me kancer në kësaj periudhe, që së shpejti do rezulton me një fluks, me një rritje të numrit, me rritje të incidencës të rasteve të pacientëve të diagnostikuar me kancer, po tani me një fazë ndoshta më të avancuar. Shumë nga këta e postun edhe ndoshta edhe me shkyrjen e procedurave të operacion dhe këshu me rath, po besojmë që tani kjo veç stabilizohet, është stabilizu gjendja në këtë drejtim, dhe që këtë aspekt mos ketë ndjecje dhe mos e pësojnë kjo kategori e qytetarëve, se kjo përveç se do të nënkuptoj vitet umbra tjetës të për këto pacient, njëherit nënkuptojnë dhe shpenzime për sistemin shëndetësor, definitivisht, po. Edhe për vetë pacientët, për vetë pacientit, antarëve të familjes, gjithë shka është zinxhir. Për gjithë shka është e lidhur, dhe kosto edhe jetë më e madhe për sistemin shëndetësor. Shkojmë tani me këshilla, do me thënë, uroj dhe shpresoj që sa më shpejt çdo institucion shëndetësor të kthehet të punojnë në kushte normale. Këshillat e juaja në adresë të detektimit të hershëm, simptomave dhe me theks të veçantë, pastaj ju thate edhe kanceri i gjirit, problem në vete, a i më shkrive po se po, e kështu me radhë. Pacientët duhet të jenë për sa i përket problemit të diagnostikës së kancerit të gjirit, mendoj që të gjitha gratë duhet të jenë vetëdijshme se kanceri i gjirit është një ndërmjetësim më shpesh të malinjet e gratë, pra që çdo tetëm grua me një fazë të jetës, ne nuk e dimë cila do jetë një nga ato tetë gratë, një nga të tetë gratë që do preket nga kjo ose ajo kush janë të 12 në 100 gratë që do preken nga kanceri i gjirit. Vetëm një mënyrë është nësa ato të bënin kontrola të rregullta periodike, po kjo nuk mund të lehet veç në atë si përgjegjësie vetë grave, kuptohet që mund bëhet shumë në drejtim të ngritjes vetëdijes grave, po duhet të jetë njërë edhe në përkujtesje të institucioneve, që të organizojnë skrininge, po edhe ftesa, pse jo se në vendet e zhvilluara çdo grua mbi 40 vjet pranon ftesë në shtëpi se duhet të shkon në një mënyrë i përkujton se duhet të bëj një mamografi, një ultraz. Kjo është vetëm një mënyrë që ne ta detektojmë smundjen në fazë të hershme, në fazën kur është e mjekushme. Për ta keqitur nuk bëhen skrining edhe për një pjesë të smundje të ndryshme malinje bëhat, por jo për shkak të përmendur atë të mushkërive. Ne kemi edhe në zorën e trash, apo jo, kancer që është jashtëzakonisht tani në problem në vete, është numri mjafti i madhë i të prekurve me këtë diagnozë, për disi kjo i bie edhe si tabutim. Radh herë po flitet apo gaboj? Jo, pasi ne presim që të kemi simptome, ne nuk e kuptojmë se duhet të shkojmë te mjeku nëse problemi nuk na dhan diçka. Nuk shkojmë për kontroll rutinë. Se ne po flasim vizgjinia femrore, kontrollat e gjive, por ne kemi edhe kontrollat e prostatave të prostatës të meshkujt, kemi probleme ndryshme, po disi ende bre, ende doktor edhe pse kemi pajisje tani, apo jo pothuajse çdo poliklinik, nuk mund të ankohemi shumë që nuk kemi pajisje tani, ndoshta pritet. Kemi termine edhe te ju funksiononi me termina, po ndoshta mund të presim. Po, prap, na vije rendi. Po, për gjithë se është përgjësi institucionit të investojnë, dhe me thënë, për gjithashtu edhe në resurset njërësore.
nuk mund të atë kujtë vëni që në përsi do të kjetë rënjë të kualitetit të shërbimeve nëse një mjekë kërëtorë në 150 pacientë. Të së të ngarkuar, do të tjeni? Pa, pacienti është vlerë, do me thënë, ti nuk duhet jesh në presion të kohës që duhet së ma shpejt të kontrolojsh pacientin. Po pa tjetë nevoja të tanë ditë të nëmerash në ma pacient dhe ishtë të pjesh në diagnozë. Po këtë luksë mund të atëllojsh vetës nëse ti ke edhe kolegë tjerë që dhe do mund një kosisht të merë në pacientën. Dhe kjo nuk ndodhë kur ti ke 150 pacient që presën para deres do. Dhe kështu një pasysh në ata nuk kuptan të kete nëse s'kemi në resurse njërzore të cilë dhe mund të balafaqohen me të smundje, më në them që këtë duhet ta ka qene ka për përgatitur për balafaqohen me smundje në COVID, po ati se si duhet me ndohet edhe për smundje tjera malinje që të kemi edhe resurse të mjaftush me njërzore të cilë dhe mund të, ose të përlysh dhe kemi rënjë të kualitetit që vive shenësore. Tash kemi informacione që në klinikën, me gjithse klinika universitare deri vonë nuk ka pas probleme të këtij, tash po flitet se edhe aty ka probleme gjatë trajtimit të pacientëve. Si qëndron këtu? Ju bile keni një risi për cilën ende nuk e kam promovuar, ose thë më sakt nuk kam pasur rastin të vi dhe të zhvilloj intervista me onkologën, apo jo, doktoreshën Vjollca, e cila për momentin nuk patë mundësi të takojmi, nga se ishte, dhe me thënë, ideja që të dy të bëjmë një emision për smundjet e, po besoj se do e kemi radhën tjetër. Tani kemi edhe trajtim të pacienteve në këtë spital klinik, edhe a do thotë jo vetëm rrethit tetovës, vetëm tetovarët mund vinë të marrin hemoterapi trajtim, apo si e keni menaxhuar? A mund të flitni ju në drejtim? Keni... Jo, nuk kemi thirrur dhe... Po nëse... Me informatet më të sakte, pasi nuk e përsitoj informacionet më të sakta. Pacientët trajtohen që një periudhë të caktu me kohore dhe në atë aspekt nuk ka limite se për ku mund të vinë pacientët, pasi sistemi që e kemi në terminim e ofronë pacientëve të themi edhe nga skaj tjetër dhe nga gjevgjelia të vinë në tetov. Edhe për rezonans magnetike edhe për tomograf? Kemi shumë raste dhe më bëjë qevi që mund të them pak më shumë si jo më desti që ne nështë jemi etablu si një qendër diagnostike, ku nga qendër tjera spitalore shpitu një besim dhe pikrish për këto aparaturat si rezonanca, magnetike, tomografia e këmë të rizume, ne kemi pacient nga gjithë Maqedonia. Radiologë është ai që para se gjithash, dhe me thanë, shef imazhet, diagnostikon, apo jo, pastaj pjesa tjetër vazhdon të onkologu, të kirurgu të rakal, varësisht prej nevojës dhe sugjerimeve, apo jo. Qfar krejt tani momentalisht po shihni në këto imazhet të cilat i lexoni, e me numër të janë pacient jashtëzakonisht shumë? Ja, gjithë kund po të isen bot, me zhvillimin e teknologjisë, diagnostika imazherike ose radiologjia e merë rolin e saj që e ka, pra është një ndërshtyllat kryesore të mjekësis, pasi tani nuk është si dikur, as kirurgu e as mjeku tjetër nuk mund të bëjë një intervenim kirurgjik, ose... Pa lejen me thënë me sakt, ose amendimin e diagnostik... Diagnostik për të gjendjes së pacientit, pra tani nuk shkohet me supozim se mos është kjo ose ajo, po thjesht imazheria diagnostike mundëson që të kemi një diagnozë ma të ngusht diferenciale të gjërave dhe jo gjithmonë ne japëm diagnozën përfundimtare, po jemi në më thangë një nivel shumë e madhe në trajtimin e natutjeshëm të pacientëve. Më thangë, pa diagnostik të sakt, nuk kemi edhe tretman adekuat të pacientëve. Mendimi dytë? Kemi drejta, po për mendimin e dytë, nëse eventualisht, se kur të thot radiologu që ke ndo një tumor, ndo një kancer, sidomos në sos malindisi, nuk e pranojmë atë lehtë dhe mendojmë, shpresojmë se ndështë ndo një radiolog tjetër, mund në thot diçka ndryshe, si e kishit komentuar ju? Se dhe me liqë kemi drejt mendim të dytë, apo jo? Edhe nuk ka... Po nuk e di sa ko do e kemi këtë drejt, dërisa ne nuk investojmë në kapë resurset, në më thonë njërzore, dërisa ne kemi një fluks, një egzot të matë të mjekve nga Maqedonia, dhe kuj do i drejtohme për mendim të dytë dhe të tretë. Kjo është diçka që duhet të mendohet në ato politikët... Më lartë institucionet, po. ...shonetzore, a fatë gjate, që mos vim në një gjendje që ndoshta dhe kemi jo munges të mjekve të ri që në fillim të karierës të cilë me të madhe largohen nga vendi, po do kemi edhe munges edhe të specialistëve të cilët për arsye ndryshme qoftë të zhvillimit të
matë të tjeshtë personaqët atyre kushteve për punë matë mira ose aspektit material e lëshën vendin më shumë dhe mos vim në atë që vetëm ato që kanë mundësi materiale dhe mund të marrin mendim të tretë në i qendër jashtë vendit. Po është problem në vete. Mendojt, i kja mjekve, definitivi. Shu jeni vetë radiologi, jeni specialist, tani veç i kini kushtet këtu për punë, ma mërmenja, po ndoshta qëfar kushtet do një ju, unë nuk di, a ju i këmendja edhe juve t'i kërin ka këtu? Si specialist radiologi. Nuk është specifik, në me thonë, konkretisht, a më shkonë mendja mu të ik, po gjithsesi nuk krijohet një mjek i mirë dhe nuk mund të mbahet ai nivel i mjeku të mirë nëse sistemi shëndetësor nuk investon. Krimi një mjeku të mirë është një investim i madh, pasi mjeku i mirë përveç edukimit, do të thonë për të bërë mjek është ai që duhet të merr pjesë në konferenca, në trajnime, në kongrese. Definitivisht për të qenë në rjedhë me risitë me dhe nëse një mjek në Maqedoni e ka rrogën se sa që është participimi në një kongres ndërkombëtar, duke anashkëlluar shpenzime të tjera shtesë, dhe udhëtime të jashta, pra këto gjëra janë të pamundshëm që ne ta ndjekim trendin dhe hapin botënor. Po. Dhe shteti duhet seriozisht të mendojë në këtë drejtim, që mos i humbim gjithë këtë kapacitet intelektual, do të thonë këtë rrjedhje të trunit, këtë brain drain, pasi do jetë se shumë vështirë, një mjek nuk krijohet për një ditë. Qartë, definitivisht. Ne do kemi nevojë për më shumë punëtorë shëndetësorë, ne kemi një egzot masiv të punëtorëve shëndetësorë. Shpeshherë ndodhë që prisim ndoshta një javë për një lexim të një imazhi, qoftë të bërë në rezonancë magnetike, në tomograf kompjuterik, apo në ultrazë, ndoshta në ultrazë jo se aty për momentin, apo jo, nëse nuk apo i lezohet. A ka të bëj kjo me numrin deficit të radiologëve, apo si e komentoni? Po, ka të bëj se pacientët të pikrish kanë këtë përshqipje se në të modalitetet e avansume moderne, se unë shok një imazh. Një incizim me CT ka disa qindra prerje, dhe disa qindra imazh. Mm. Në rezonancë magnetike në njërë ka në më shumë, të me thonë, vërsi qëfar segmente që është bërë, është bërë faza me kontrast, ose ashtu, dhe ajo mbrin prej 300 dhe në 500-600 prej. Logaritin i stako ju duhet t'i ledzoni. Dhe njëherë unë i bala faqunë me këtë, me pacientët cili sa ka bojë incizimit, të rapon mund të majabë është me njëherë incizimin, edhe i them, okej, këtu ka 700 fotografi. A je i sigur ti që unë donë këto 700 fotografi t'i shokë për 10 sekonda? Tha të rej me ndonë se qëfar peshe ka puna që duhet bëjë unë, dhe të tjap, ashtu me pajtimin të antë, të tjap diagnos, që me një shikim këshu, të më thënë, të shpejt për 10 sekonda të 700 faqeve të një libri, pa ashtu i bjenë, të një... Edhe duke... Jo, doktor, kur vim pasa ditë dhe të bjerë? Është si pasoja saj se dhe nivelli i dikumisionet së rëpëtullatës është ndosha pak ma e ullet dhe nuk e din peshën e kësaj, pasi me rëndësi është që të marrin diagnoz mirë dhe jo të shpikojnë. Ne ndoshta shpesh edhe insistojmë thjesht për problemet ndoshta për ju të vogla, për ne të mëdha, për pacientët, të nështrojmë në një incizim, në rezonancë magnetike për thjesht, për të parë. Eventualisht mos kam do një qelistën dhe një smundje magnetikë, ashtu malinje më falni, apo thjesht nga friga se mos eventualisht jam i smurë, po ja që nuk i dim. A keni raste kur tentojnë pacientët vinë, të incizojnë, të shfrytëzojnë këto pajisje, a nga ana tjetër ne i dim që ato sa janë të mira, mund të kenë edhe efekte negative. Si i bie kjo, doktor? Si do na këshillosh? Në cilat rastet vinë të kërkojmë, ose... Po, mjeku duhet nga dërgonë, po ne ja, ndo njerë edhe të mjeku internist, insistojmë që thjesht duhet një tomograf kompjuterit se më dhem koka, ose një rezonancë magnetike se kam probleme unë aza e kështu me ratë. Si e komentoni këto, erdha për këshira, doktor? Se mendoj se kemi nevoj, sa do që kemi trajtuar edhe për para në Provita? Të vish në radiologi, direkt duke i kapërcujë fazet e tjera të më pashë, më thënë të lemërojsh të mjeku amë, pa eventualisht të specialistit të cilë të të zemë mjeku amë, dhe pas të vishë këtu, nëse ka nevojë për të shkatë tjilë, është një cikur
Ne ndërtojmë një shtëpi dhe fillojmë duke ndërtu kulmin, e më ndesh kërëm katin e dytë, pare në fund, Pot. Themelin. Êshtë një rritje gabume, e cila shpesh do rezultoj me diagnoz të jo të mirë, suboptimale, për arsye se duhet, në më thanë, pacientit drejtohet me simptome që ka atë mirë po amë, dhe ajë nëse mendon që nuk mund të azjetë këtë problematik, me cënë bëllë faqohet, ajë do rëzujtë e specialisti për katës, dhe është specialist, incizimi thjesht i duhet specialisti, nuk i duhet mjek. Dhe unë si mjek, nuk kam në shqecim, s'pare shkojtë, dhe me thonë, kam pasu disa trauma më hershme, lëndime... Normal, si qdo njeri qeter, do nëse jeni mjek. Në gjithë incizon, dhe më shku të ortopedi s'para, herë parë dhe këmë marë këshim pasi ajë që do më trajtoj, nuk jam unë që do të trajtoj vetën, dhe këmë thonë që fa incizimi do në ti të bëjo. Kam mundur shumë s'pare të pitë unë, të bëj incizimi dhe të thonë, unë e kam këtë, eja ti dhe është tretonë më këshu, po nuk është forma e durë, se shpesh është rëndësishëm protokolli që pacientin nëse do futet në të dhe do të regullet gjithë shka jo. Ne i dizajnojmë protokollin për të targetu një sëmundje të caktume. Dhe nëse nuk e kemi bo me protokollin adekuat, ne mund të ahuqim më ato. Pra, nuk është mirë të shkojsh drejt të radiologu duke i këtësir të fazet e me më përparashme. Besoj që edhe ju e keni këtë përshtypje se ndodhë kështu. Që të mos dalë une që jam gabim, do shta qofsha gabim, por pjesa dërmuese e shumë pacientve ose qytetarve që i takoj qoftë rrugës, qoftë kontaktet që i kam, kërkon me njerë thjesht një rezonansë magnetike, të di se si qëndronë. Se nga nga tjetër ndodhë që vënoni, dë njerë ndodhë, doktor, që edhe vetë mjeku vënon pacientin dhe pastaj kur delmë në fazën e 2, 3, 4, atër diagnostikot. Ndodhë edhe kjo, doktor, t'jemi rarë. Mund të ndodhë, që shkallë me thonë, nuk përja shumë nuk është njime të... Po, kjo në zafërish në atë, kur pacientin nuk i kanë djejë për ndështëve. Kur nuk ka përra që duhet, po e në me thonë, nuk është drejtu ku është dashur të drejtohet. Që aji që fashë me erë, ne mund të arruqim diagnozën nëse nuk është bëmë protokollën adekuat të incizime. Ne duhet të dim këtu se qëfar kërkojmë gjenë. Dikush duhet të ngrej dyshim, apo kërkojmë një smunje malinja atje, apo diçka degenerative të poshtit kurizit, apo është një smunje të natyrës tjetër në tru, dhe si masë asaj të bënd edhe protokolli incizive. Edhe një detaj ose një shqarim. Radiologu gjitha llojet e incizimeve i lexon, apo jo, edhe jep raport. A i bie ashtu, apo si e komenton ju në fund të imazheve, të raportit, i shkroni se çfarë keni pa, do të thotë kjo që ju i lexoni edhe nëse kemi ndonjë problem me sulm tru, tumor në tru, në mushkëri, probleme me veshket, gjitha këto. Gjitha këto bindën supet e radiologut. Apo, i bie? Pra, i krejtë mundjet, se si duken, A është radiologu ai që... A duhet t'i daloni ju, po? Që ndoni në trupin e njeriut, dhe jo gjithmonë të vendoj diagnozën si temi histopatologjike të asaj, po të daloj se kjo nuk është normale, nuk është si që duhet tuket truri, apo kjo organ, dhe mbas kësaj të ngri dishimin për procedurat tjera, për të verifiku diagnozën, ose dishimi që aje ka, ose mund tjetë të pacienti. Një qështje tjetër për cilën besoj që edhe në këtë rast keni qëfar të në këshiloni pëse jo. E dim se këtu nuk kemi PET scan. Ne kemi vetëm një PET scan, aparat më i sofistikuar për detektimin nëse nuk gaboj, madje edhe qelizave më të vogla nëse eventualisht kemi smundje malinje. Por gjithashtu në PET scan nuk është e sugjeru me qkojnë gjithë pacientët nëse nuk është e domosdoshme. Ate e kemi në shkupa, po jo. Flasë në institucione shtetërore, private s'du të komentoj. Cili është komenti juaj si një radiolog? Sa ja vlenë, për shemë, nëse edhe veç t'i esh nesër në qendrën e juaj, dikon, do vije një PET scan? Gjithse si PET scan nuk është diagnostik për bëz screening, për me poa qka ke. Nuk e di, po ju pyës, doktor. Nuk e shka mungon mu në atë kuptim që thonë. Pra është një diagnostik maj avansume, dhe jo gjithë kush duhet shkoj të bëj PET scan, pa mos patur dyshim për një smundje malinje dhe kur ne kërkojmë se sa është e përhapur ajo në trupin ton, se për ndryshe mund të bëjmë edhe procedurat panevojshme, të kryojmë, i pra ajo nuk është PET scan, nuk është bash diagnoz që të regonë sakt që ka ke ti, dhe shumë gjenit tjera, njëre natyrës inflamator, Po ju pyes, ne nuk dim, unë vetëm e dim edhe qytetarët e din se PET scan. Dhe ta fusin pacientën të përpëj procedurat tjera shtest pa nevojshme,
pra nuk shkohet sparit bëjmë PET scan. Ta. Dal nga dal do e rrungullaksojmë këtë intervist ose emision këto të realizuar në kabinetin e juaj, besoj. Me atë që me të vërtet do të doja ta dëgjoj është se çfarë kret ju gjatë kësaj periudhe të fundit, keni vërejt, ose doni me na këshillu, keni informacionet të cilat me ndoni se ja vlen të na i publikoni për mes emisionit Provita, që thjesht e dim edhe ne si të veprojmë më të tje. Tham më herët edhe ju, po edhe shumë kusht tjetër, shumë smundje u anashkaluan për shkak të COVID-19, po ja që gjendja ishte e tillë, nuk mund të akuzohet apo jo. Askush, sistemi është i tillë si është, ma dje ndoshta edhe në vendet më të zhvilluara janë anashkaluar smundjet tjera kronike, nuk di si është atje. Thjesht një rrëmbullaksimi juaj me gjithë ato që mendoni se keni parë, është problem, mund të zgjidhen, mund të ndryshojmë ne më së pari qytetarët, po pse jo besa edhe mjekët edhe përgjegjësit e institucioneve shëndetësore. Qytetarët më thonë na duhet të kemi pak më shumë besim te mjeku, të respektojmë profesionin e mjekut, përgjegjësinë që e ka ai gjatë punës së tij, se kjo na ndihmon shumë neve për t'u ndihmuar atyre, mos besimin ndaj mjekut, presionin ndaj mjekut, edhe mos klasin për rrasë tjera ekstreme, sulme ndaj mjekve, nuk ndimojnë, dhe me thonë, për zgjidhjen e problemeve, nuk janë adresimi i duhur i problemeve ekzistuese, dhe mjekët janë ata që tentojnë të ndimojnë mrenda mundësive që ato i bisedojnë, është sistemi shëndetësor që duhet të investoj të ndaj nga buxheti mas shumë ti për shëndetësin, qoftë në investimin në ngritjen profesionale të mjekëve, në edukimin e vazhdueshëm, në aparaturat e ndryshme. Pacientët gjithashtu duhet të ndjekin rrugën, dhe me thona, e duhur për të mbritur të themi këtë rasin në rrugët të radiologu, në jo të vinë direkt të radiologu për atere se të me bërë një këtë incizim apo atë incizim, pasi kjo nuk dhe ishte shërbimi mirë që ne do i bënim aty. Shumë i maj mirë do ishte që ajë parit, sparit të shkujtë mi, po amë dhe mandet të shohë a ka nevojë, se ne kemi një grumbull aty dhe mund të shohë është një gudit madhe të CV-ve, të pacientve të cilët kanë ardhë në format ndryshme dhe kur nuk kanë ardhë ta marrin, e kanë pasë që dhe vishë të pojnë incizimin, dhe ka mendu që ne do shkojnë prej shpje do i marrin të shohë rezultatë në e ka kryu dhe ka mendu se tani u shoru mua se... Dhe kjo në pikërish do të këto pacientët që i këcen këto procedurat, më thënë këto hapat e nevojshme që i përmendën majhëve. Biseda s'ka fund asë njëherë, dhe si duke gjatë gjithë kohës, sa po e përbjudi, prapë më lindë në ideja ose thjesht, më kujtojt një pyetje tjetërër. Ultrazëri dhe kontrolat e gjirit me mamografin, a dalojnë shumë? Dhe nëse eventualisht në ultrazë shifën cista, sa femra duhet të shkojnë pastaj të bëjnë një mamograf. Edhe mos të haro ju lutem pastaj krejt për fund, eventualisht efektet negative nëse vim shumë shpesh, thjesht për shkaqe preventive të incizohemi qoftë në rezonancë magnetike, qoftë në tomograf kompjuterik. A ka edhe efekte negative? Përsa e përket diagnostikës gjinit, e përmend ultrazonin dhe mamografin, a janë dy metoda komplementare që e plecojnë njëra tjetërën dhe që nuk kanë arritur të zëvendësojnë asë një mënyrë njëra tjetërën. Mamografia ma shumë të përdojët e moshën në bëjë 20 vjetë, dhe me thonë, për x arsye që ndështë atë është mos marim më apsirë ma shumë. Rezonanca temografi, ultratingli, ego, jo, ultrazëri, përdojët e moshët ma të reja, ku gjini është ma i dendur, pra kjo është metod ka sensitivitet më të lartë të kjo kategori e pacientëve për dalim prej mamografisë. Por gjithës si të njerë ne kemi nevoj për të dyjat, pra të tishojnë gjëra në këngërshtime të dërishme. Mamografia përdorë në rezatim jonizuës për të ardhë dhe të diagnoza përdorë reze X dhe është ajo që nuk do preferohet që të fohet shpesh, për të disa ultratingulli përdorë, dhe me thonë, tingullin një frekvencë më të largë nga e që ne mund të registrojmë aparatin tonë të ndëgjimit, të nuk është një damë shumë për shëndetin. Kjo është arsye edhe pse gra shtatë zonën, me thonë... Edhe shumë shpesh e bëjnë edhe nuk dë, nuk ka dëmde, po. Të tingullin nuk është një damë shumë, rezonanca magnetike, aksa dhe rritash tjetë, nuk është gjithashtu e damë shumë, pasi është punohet me...
imazhi fitohet në përmes veprimit fushës magnetike në një ndër protonet më të shpesht për hapur në organizmin tonë, si që është protoni i hidrogenit, pas ne kemi më shumë të ujë dhe ujë ka dy hidrogen dhe një oksigen. CT-ja tomografia e kompjuterizume përdor rezatim ionizues, pra duhet kurse me atje kur bëjmë incizime. Tomografi kompjuterik? Ashtu i njoh, ashtu i dalloj nga është i dëmshëm në atë aspekt, po? Dhe duhet dobia të jetë më e madhe se sa tomi eventual që i shkaktohet pacientit dhe jo të vije pacienti të thosë që duhet ta bëni një incizim për majet kokës dhe majet gishtave, pa mos pas në një indikacion të fortë, domethënë sepse duhet ta bëj atë incizim. Doktor Argent, ishte kënaqësi, gjithashtu edhe ju falemndroj që në datë kohë thash, derisa ju ipni kontributin e juaj për të realizuar këtë emision, vjen keq dhe kërkojnë ndjesë për pacientët, presin jashtë, po ja që edhe ne duhet ta kryejmë apo jo punën tonë. Besoj që do ju kemi edhe drejt për drejt në studio, me pyetje të shikuesve, emision më spontan për shembull, edhe ndoshta me minutazh pak më të gjatë, sepse ne kemi shumë pyetje, shumë dilema, edhe çdo këshillë juaja, edhe kolegëve të juaj, pavarësisht se nga cila fushë mjekësisë janë, do kemi nevojë çdo herë për to. Faleminderit edhe një herë për bashkëpunim. Faleminderit edhe juve për vizitën. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Gjithsesi, derisa qëndruam në qendrën diagnostike të Spitalit Klinik të Tetovës, takuam edhe teknologun Astrid Neziri, cili është momentalisht teknolog kryesor, besa një kohë të gjatë në këtë qendër, dhe i cili kujdeset për çdo pacient ose për aparaturën, pare se të hynë dhe t'i nështrohet ekzaminive, qofte në rezonancë magnetike, tomograf kompjuterit, po edhe mamograf e kështu me ratë. Shumë shkurt, nuk do ju mundoj juve shumë. Thjesht, çfarë duhet të di një pacient, pare se të hynë dhe të bëj kontrolën në një aparat të zëmë rezonancë magnetike? Si pikë së pari, pacienti duhet të pajiset me udhëzim. Dhe me thonë, pacienti duhet të ketë udhëzim për diagnostifikimin e duhur. Qofse është për kompjuter tomografi apo CT, ose rezonancë magnetike, ose MRI. Kemi edhe diagnostikën e mamografisë, kështu që e kemi të ndamë këto pjesë. Pacienti paraprakisht duhet të jetë i përgatitet për incizimin e duhur, varësisht për çka është të dërguar. Në udhëzimin e pacientit është e dedikuar incizimi i cili duhet të kryhet. Për rezonancën magnetike ka protokolle të veçanta, gjithashtu edhe për mamografin. Tek ne, në Spitalin Klinik të Tetovës, mamografia është e veçantë për arsye se për kujdesen teknologe, kolege tona të cilat e bëjnë incizimin e pacientve. Kryesisht janë të gra. Një çështje tjetër, sa është me rëndësi bashkëpunimi pacientit me teknologun, sidomos kur e dim se një incizim në rezonancë magnetike, mos më merrni për fjalë, nuk jam domethënë teknologe as radiologe, zgjat minimum 20 minuta. Edhe shpeshherë ka pacientët cilët i kap paniku, mund të ndërprejnë incizimin, dhe qka pastaj mundet një të ndit me njerë të filloj, apo ndoshta duhet termin tjetër? Zakonisht kjo është për të shmërit e ne, kriot një uti, pacientit nuk mund t'i dalloje CT-n prej rezonancës magnetike, kështu që ne jemi ato të cilët i udhëzojmë pacientët. Në CT kompjuter tomografi, pacienti balafaqohet me njëherë me aparaturën, me thonë teknologi është ai cili komunikon me pacientin, i tregon se kjo nuk zgjatën, edhe ai vetë bindet, mirë po gabariti, forma e aparatit është e tillë që pacienti me njëherë e kupton se ashtu ndodhen. Si është më lehtë, nuk gulfatesh, apo jo, por në rezonancë magnetike, më duket që gulfatet pak pacienti edhe zhurma është tepër e... Rezonanca magnetike është si formë, si gabarit është shumë i madhë. Kështu që shikim parë pacienti duhet paraprakisht bisedohet, duhet bindet, duhet të balafaqohet me aparatin, kështu që teknologi është ai cili e udhëzon në një farë mënyre e bie në një gjendje normale, ja tregon protokollet e punës cilat ai duhet të hije dhe të bindet të incizohet,
Kështu që protokollet e punës të rezonancës magnetike janë të asisoj e cila forma aparatit edhe aparati punon në atë mënyrë që kërkon kozgjatje. Me thonë, për një incizim minimal që duhet të incizohet pacientin në këtë rast, nëse e shifni ju, është pacienti që ka hi incizohet pjesën lumbale. Pjesa lumbale është incizimi cili zgjatën më pak për kretë incizimeve që i bëjmë. Kështu që nëse paraprakisht neve na dalin fotografi që ka ndryshime patologjike, në koordinim me radiologën, të cili do ta lexojë rezultatin, zgjatet plus edhe 15 minuta. Kështu që teknologi është ai i cili e bindën pacientin dhe i tregon se do të zgjate edhe 15 minuta, kështu që veç pacientin nëse është duke u incizuar, e kupton mënyrën se është e ka të paqetësueshme të ngjelë deri në fund. Çka në atë rast nëse ka paniku, thjesht ka pacient e shtypin sustën edhe ndërprerin incizimin. Ka një pomp, panik pomp i thunë asaj, edhe ajo shërbehet më atë. Na lajmëron neve, ne si teknologi him brenda dhe mundohana që pacientin ta bindim, i kërkojmë edhe pak kohë të na japë derisa të mbarojë incizimi. A ndodh që ndonjëherë kanë heqë dorë edhe është dashur të përsëritet incizimi dhe a përsëritet një të ditë apo ndonjë ditë tjetër? Si funksionon kjo? Unë mendoj se mund t'i dajmë kategoritë e pacientëve. Gratë janë në këtë rast janë më trimnesh. Po. Kështu që meshkujt janë pak më rënd. Kemi raste gati çdo ditë, mirë po nuk janë të atimve për masave. Pacientët në momentet të duhura, ato e shfrytëzojnë, derisa e kuptojnë se nuk ndodhen asgjë. Dë një këshillë si teknolog për pacientët, që jemi të dëgjueshëm, si jemi të dëgjueshëm, duhet të dim diçka, duhet presim termin se për ne gjithçka është urgjente për ju, ndoshta edhe me qenë urgjente, ka që keni kapacitet? Une dhe kishim dash të lus edhe pacientet dhe gjithë ato që kanë nevoj të na besojnë neve fjale që i thujmë, ato fjale janë me të vërtet janë caktat të cilat mundohemi të valetsojmë. A ne jemi këtu për ato. Falinderit e dhe juve. Falinderit. Falinderit. Dhe ja pra shikues të nderuar, ne me kaq po e përmbyllim këtë emision të cilin e realizuam këtu në qendrën diagnostike imagjerike, siç thon mjekët, në Spitalin Klinik të Tetovës. Me shpresë se sa do pak patë çfarë të dëgjoni, unë ju le të takim të sërishëm të hënën e ardhshme. E deri atëherë, mirëmbëjtje shikues të nderuar të emisionit Provita.